Turin i takimeve, Lulzim Basha po e shfrytëzon jo vetëm për të ftuar qytetarët në protestën e 16 shkurtit, por edhe për të shpalosur programin ekonomik të partisë që ai drejton. Me lezhianet, Basha diskutoi edhe mënyrën se si duhet të largohet Edi Rama. Nga Kavaja në Shkodër, nga Malakastra në Fier, nga Durrësi në Lezhë, shqiptarët po ngrihen e po bashkohen e po japin dorën njëri tjetrit. Po japin dorën njëri tjetrit, sepse e kanë kuptuar që dhe bashkimi shqiptarëve që ndron shpresa, që ndron vlera e vërtet e ndryshimit që do të sjellin gjithë bashku për veten tuaj dhe familjet tuaja. Dhe nuk ka moment më të mirë dhe vend më të mirë për ta kuptuar vlerën e bashkimit shqiptarëve se këtu. Këtu ku kremtohet përmes këtij monumenti Beslidhja e Lezhës. Beslidhja e Lezhës për të mbetur lirin, për të mbetur vlerat, për të mbetur identitetin e shqiptarëve. E pra, nga historia mund mësojmë shumë. Dhe ata popull që nuk mësojnë nga historia e përsërisin historinë. Historia jonë është mbushur me dramat mëdha. Por edhe aktualiteti është mbushur me drama. Me Edi Ramën nuk ka zhvillim. Me Edi Ramën nuk ka mirëqenje. Me Edi Ramën nuk ka drejtësi. Me Edi Ramën nuk ka punësim. Me Edi Ramën nuk ka integrim evropian. Ditë për ditë plasin skandale. Skandale që tregojnë se është i zhytur në krim, është i zhytur në korrupsion. Ditë për ditë plasin skandale që tregojnë se pse nuk ka rritje pensionesh. Sepse këtu në Lezhë janë mbyllur 10 shkolla në gjithë Shqipërinë mbi 250 tilla. Sepse mirëqenia shqiptarëve është në pikjat, sepse fuqia blese e shqiptarëve është më e ulta në Ballkan, sepse bizneset nuk kanë punë, përkundazi po i mbyllin çepenat 50 biznese në ditë. Sepse shumica dërmuese e familjeve shqiptare nuk ngrohen dot as shtëpitë ndihmër. Sepse paguajmë energjinë më të shtrenjtë në Ballkan, naftën më të shtrenjtë në Europë, sepse parat e shqiptarëve i vjen Edi Rama me një grup banditësh dhe oligarkësh. Si asnjëherë në 30 vite, vullneti i popullit është asgjësuar. Dhe sot nuk kemi kryeministër, po kemi një sharlatan i cili ka zëptuar selinë e qeverisë shqiptarëve me ndihmën që i ka dhënë dhe me paktin që ka bërë me ndokët, me bajrat, me lulberishet, me shullazet, me kriminelet anën banë Shqipërisë. Nuk është kryeministri shqiptarëve, nuk është kryeministri lezhianëve, është kukulla e krimit. Është njëri i cili nuk ka asnjë zgjidhje për hallet e problemet tuaja, ai është shkaku i halleve dhe i problemeve tuaja. Gjatë tyre 5 viteve e i munduar të bëjmë rolin tonë institucional si opozit. Kemi çuar amendamente në parlament për të rritur pensionet, për të rritur rrogat, për të ulur çmimin e naftës, për të ulur çmimin e energjisë, për të çliruar energjitë pozitive të biznesit, sepse për ne objektivi numër 1 është punësimi dhe mirëqenia e qytetarëve shqiptarë. Dhe kemi bërë këtë jo për intereset tonë politike, po për interesin tuaj. Por ju e dini fare mirë se gjitha këto propozime dhe amendamente Edi Rama i ka votuar kundër, pa i diskutuar fare. Për para obeliskut, Basha tha se një popull që nuk nxjerr mësim nga historia do ta pësoj. Ndaj ju bëj thirrje lezhianëve që më 16 shkurt të marrin në duar fatet e tyre.